Dritan Dajti paralajmëron gjyqtarët dhe u kërkon të jenë të kujdesshëm pasi nuk janë të sigurt në mbrojtjen e policisë. Sipas Dajtit, meqense gjyqtarët ndihen të kërcënuar dhe kanë kërkuar të mbrohen nga efektivët e zyrës së mbrojtjes së dëshmitarëve pranë Ministrisë së Brendshme, ata duhet largohen nga gjykimi çështjes. Gjithashtu Dajti u kujtoi tokave të zeza se zyra për mbrojtjen e dëshmitarëve komandohet nga Arian Muça, personi që në 2009 drejtonte operacionin e policisë për arrestimin e tij. Sipas Dajtit, në ndrejtimin e Muçës janë vrarë 4 policë, ndaj gjyqtarët duhet jenë të kujdesshëm, pasi nuk është person i dur për të ruajtur personalitetet. Para se të largohej nga salla e gjyqit për mungesë të avokatëve, Dajti kërkoi nga familja e saj Mirdu Shkollarit, një nga policët e vrarë, të vinë në sallën e gjyqit, të premten dhe të marrin vesh autorin e vrasjes së tij. Dajti pretendon se nuk është ai që e ka ekzekutuar Sajmir Dyçkollarin, por vrasja është kryer nga kolegët e tij.